sot në këtë 6 maj, në 22 vjetorin e vrasjes makabre të akademik Fehmi Aganit, të njeriut I cili ka dhe një kontribut të jashtëzakonshëm në vendosjen e bazamentit të shtetit të Kosovës, së bashku me kryeministrin e vendit dhe me familjarët bëm nderime tek varri I tij për ta kujtuar në radhë të parë shpirtin e tij liridashës, por mbi të gjitha intelektualin I cili kur nuk reshti së punuari për Kosovën shtet të pavarur e sovran. Ishte njeri që gjithmonë dinte t'i bënte të gjithë bashk në kohët më sfiduese. Ishte krahu I djathtë I presidentit historik, doktor Ibrahim Rugovës. Mbi të gjitha punoi që sakrifica e popullit të Kosovës për liri të dëgjohej edhe për te I kufive tanë, duke kontribuar kështu në njërë të jashtëzakonshme që të ndërtohen ura sot edhe pas 22 vitesh, Kosova përfiton në procesin e shtetë ndërtimit të saj. I përjetshëm do tjetë kujtimi për Fehmi Aganin, ndërkaq si kurse edhe për të gjitha ta të cilve u mori jetën regjimi gjenocidal sërb, edhe sot kërkojmë drejtësi. Bashk me Presidentin e Republikës, zonja Vjosa Osmanin, erdhëm sot në 22 vjetorin e rëmbimit dhe vrasjes kriminale të profesor Fehmi Aganit, që të vendosim lule të freskta këtu te varri I tij në Prishtinë dhe të bëjmë nderim për figurën e tij, roli dhe kontributi I së cilës është I madh. Si profesor akademik dhe intelektual, Fehmi Agani kishte formim të thellë social dhe të lartë humanist, ndërkaq si veprimtar politik dhe si politikan udhëheqës, ai ishte pasionier dhe përparim synimi. Profesor Agani e theksonte rëndësinë e mendimit në politik dhe të argumentimit në mendim. Plotësuar e ndryshuar kodin e procedurës penale për të mundësuar prokurorinë tonë speciale që të hetoj e më pas të kemi edhe gjykime e dënimin e munges. Para dy javësh e bëm edhe një avancim legislativ të radhës dhe besoj që është koha e fundit që sistemi ynë I drejtësisë të veproj, të punoj në mënyrë që për vrasjet e shumta të regjimit kriminal të Jugoslavisë e Miloševićit të fillojmë të kemi procese të drejta gjyqësore që sjellin drejtësi për të gjitha viktimat. Profesor Agani ka lënë studentët e tij, të cilët janë edhe profesorë sot, ka lënë veprat e tij që lexohen nga të gjithë, andaj padyshim që kontributi dhe puna e tij do të jehoj edhe në të ardhmen.